Për të dytën herë brenda pak ditëve, fermerët e Maliqit janë ngritur në protest lidhur me pamundësinë e shitjes së produkteve të tyre bujqësore për shkak të konkurrencës së pandershme që bëhet nga produktet e importit. Ata kanë tentuar të bllokojnë sërish rrugën nacionale Korçë-Pogradec, por nuk janë lejuar nga forcat e policisë. Na fuin këtu rrugëve, na fuin kanale dhe jemi shqiptarë. Dhe koka, vendi, Shqipëria e tona. Nuk të duhet rrugë. Gjenjë një vend tjetër për protestuar. Ku? Rruga? Jo rruga, jo rruga. Ku? Në shpitime? Në shpitime nuk vetë protestuar. Që gjeni këto të ashtë. Ndërko fermierët kanë bërë edhe një arsirje qeverisë, që ti mbështes ato, ashtu si që bëjnë qeverit e vendeve të rajonit me fermierët e tyre. Qeveria duhet këtë politika zhvillimore. Politika informuese, politika financuese. Çfarë kanë fermerët e Serbisë, e Greqisë, e Maqedonisë më shumë se fermerët shqiptarë? Kanë qeveri të përgjegjshme me këto politika që folam sipër. Fermerët nuk duan lëmosh. Fermerët duan të krijohen kushtet që prodhimet e tyre të jenë konkurruese. Se nuk shiten, sepse kostua e prodhimit është aq e lartë sa nuk konkurrojnë dot me fermerët e vendeve të tjera, sepse vendet e tjera kanë marrë nga qeveri subvencionime. Kanë politika të drejta ka si fermerëve, sepse i shikojnë si aset kontar. Nuk i shikojnë si që i shikojnë qeveria tonë, si njerës të përshmua. Fermerët kanë ngërkuar mbështetje edhe të kolegëve të tyre nga zonat të tjera, duke premtuar vijimin e protestave.